18 Saraya Bluon Moor. Saraya Nuka Kung. Saraya Nuka Slow. Behesh Thëllim Shkretire Shkret Shkret Ήρθα η Ιλία. Un kam besimin se do të më ndryshoj vetëm për masa dhe burgu nga një hapsirë prej 2 metrash katror. Privilegje e të vdekurit. E kanë vetëm ata që kanë jetuar. Kam parë, kam dëgjuar shumë gjëra në këtë jetë, gjëra që as nuk kam dashur të dëgjoj, as nuk kam dashur të shikoj. Më në fund, Zoti, mi dëgjoj lutjet e mia, edhe ma mori shkim. O Zot, të lutem, Zot, ma merë edhe dëgjoj. Mos dëgjoj më duar tërkitje frenetike, turmash histerike, që kur nuk arriti të bëhet po. Shkretir e shkret vetëm shkret.